Policia e Durrësit ka zbardhur dhe dokumentuar ngjarjen e ndodhur mbrëmjen e së martës në qytetin e Durrësit, ku mbetën të plagosur dy persona, nën e birë. Shkak për këtë ngjarje është bërë një vend parkimi. Policia ka arrestuar autorin kryesor të ngjarjes, ku pas një konflikti për vendin e parkimit, mbetën të plagosur nën e birë, Valbona Çerma dhe Flamur Çerma. Mësohet se në këtë konflikt të përgjakshëm mes dy familjeve Çerma dhe Juba, morën pjesë të paktën 7 persona. Sipas policisë, autori kryesor i ngjarjes është shtetasi Erges Juba, 33 vjeç nga Peqini me banim në Durrës. Mësohet se konflikti ka nisur me shtetasit me iniciale O Çerma dhe Zyber Juba në sheshin e pallatit, i cili shërben edhe për vend parkim makinash. Në mbështetje të Çermës ka shkuar vëllai i tij, Flamuri dhe nëna e tyre Valbona, të cilët sulmuan fizikisht shtetasin Zyber Juba. Në këto momente shfaqen vëllezërit e këtij të fundit, Erges Juba dhe A Juba, si edhe një i njohur i tyre. Ergesi në një moment nxjerr pistoletën dhe qëllon në drejtim të Flamurit dhe nënës së tij Valbonës, duke i plagosur. Ata kanë marrë ndihmën mjekësore në spital dhe ndodhen jashtë rrezikut për jetën. Panoret e lagjes ku ndodhi ngjarja mësohet se janë shprehur se personat e përfshirë në këtë ngjarje jetojnë në të njëjtin pallat dhe janë fqinj me njëri tjetrin. Sipas tyre, konfliktet mes tyre kanë qenë të shpeshta, ndërsa shkak është bërë një vend parkimi. Ndërkohë janë shpallur në kërkim vëllai i autorit, 34 vjeçari me iniciale AJ, si edhe i njohuri i tyre 28 vjeçari me iniciale ON, të akuzuar për veprat penale, vrasje e mbetur në tentativë, kryer në bashkëpunim dhe armë mbajtje pa leje, si dhe u procedua penalisht shtetasi O Çerma, vëllai i shtetasit Flamur Çerma, të akuzuar për veprën penale dëmtime të tjera me dashje. Gjithashtu në vijim të veprimeve, shërbimet e policisë kanë bërë të mundur gjetjen e armës së zjarrit, të cilën autori pas ngjarjes e kishte hedhur në distancë të largët nga vendi i ngjarjes.